Të ngonjëm ku shtremu shica, kjo është intervista dytë gjashtë sekondshë në Privé. Për kë bën tifo në botërorën? Argentinën. Ashtë andra me madhe pjesmarja në botërorën? Po, definitivisht. Ka e ke idal? Po, në këtë botërorë, Loris të Francis. Ku ke dështuar? Më pak ka dështime se sa realizime. Sa të kanë ndryshuar jetë atani? Prej si jo martua, prej si jo bobab. Dyja. Shumë, te për shumë, veqëm për të mirë gjitha. Cila ërgja me bukve të qenit baba? Fmijën tënë dorë. Po më e keqja? Kur ta prish gjumin. Qëfar do dojë ti mësoj e lekës? Kom fillu t'ja lo topin ofër vetës, edhe pse është shumë herët, po kësha pas qef të mësoj për futbol. Për çka je krenar? Një shok i mirë, tash një prind i mirë. Cili është gabimi më i madh që ke bop? Se mbo bop më herët. Qëfar do të dëshiroj të bëjë ndryshë në jetë? Do shta në futbol, kisha me ndryshu diqka rrath karierës. Qëfar të kam betur peng? Të luaj në kualifikime për botëror. Pre kujt ke fobi? Nuk kam fobi, pre asgjë. A të kam ndryshuar jetat seksuale pas martesës? Seksi mbetet seks.